Miliona njerëz kanë rënë prej e saj. Si e mashtroi internetin modelja e inteligjencës artificiale Nia Noir. Një modele e krijuar nga inteligjenca artificiale ka tërhequr vëmendjen e miliona njerëzve në rrjetet sociale, duke ngritur diskutime rreth mënyrave për të identifikuar përmbajtjen e gjeneruar nga AI. Llogaria e saj në TikTok ka arritur të grumbullojë mbi 2.7 milion ndjekës, ndërsa një nga videot e saj ka mbledhur pothuajse 200 milion shikime. Megjithatë, Nia nuk është një person real, por një krijem i plot i teknologjisë së inteligjencës artificiale. Shumë përdorues kanë vënë re se lëvizjet e saj në video, si kërcimet dhe ndonjëherë edhe veshjet, përputhen me ato të krijuesve të vërtetë të përmbajtjes. Një detaj tjetër që ka tërhequr vëmendjen është sfondi i videove, i cili shpesh duket i qëndrueshëm dhe i përshtatshëm me figurën e modeles. Sidoqoftë, përmbajtja e krijuar ka rezultuar jashtëzakonisht bindëse për miliona shikues, duke treguar se teknologjia e inteligjencës artificiale ka arritur një nivel shumë të avancuar dhe sfidues për t'u dalluar nga realiteti.